Faleminderit zoja drejtuese seancës. Më bën shumë përshtypje fakti kur flitet për Kosovën, siç foli zoti Shehu, dhe edhe nëse do të ishte jashtë procedurës, ne si parlament, sidomos në këtë ngjarje të rëndësishme, siç tha dhe zoti Shehu, do të kishim bërë një urim për Kosovën dhe unë gjej rastin t'i uroj gjithë shqiptarët e Kosovës, Kosovën si pjesë antare të këshillit, si antare e këshillit të Europës. Por ajo që desha të them është që do lutesha shumë të mos përdorim dy standarde, sepse kur flasim ne deputetë të opozitës, e kam thënë edhe herë tjera, ne paragjykohemi se nuk po flasim për procedurë, në të njëjtën kohë kur flasin ministrat apo deputetë e majorancës, flasin pa limit, jashtë procedurës, ndërsa ne na ndërpritet fjala. Duhet jemi të ndërgjegjshëm që ne deputetët e opozitës fjalën kemi dhe nuk duhet na ndërpritet kur flasim për procedurë. Ajo që desha të ngrej sot është edhe për një problem që ka të bëjë direkt me procedurën, për një deputete të majorancës, zojën Olta Gjaçka, e cila në një medie kryesore ka folur duke diskriminuar, duke diskredituar, duke degraduar qytetarët shqiptar për shkak të origjinës. Dhe ka përdorur një fjalë që ne kemi marrë, kemi abuzuar, kemi vjedhur etj. Me 11.000 metër katror tokë që mos vinë njerëzit nga mali të hapin qadrën në Bregdet. Nga mali është edhe Tauland Balla, nga Librazhdi, Berati ka male, Vlora ka male, Gjirokastra ka male, Tepelena ka male, Kuksi, Shqipëria përbën nga malet. Por nuk është etike, nuk është normale që një deputete të diskreditoj, të diskriminoj qytetarët shqiptar për shkak krahinës, origjinës apo nga vinë. Shqipëria është përbërë nga male, fusha, kodra, ne jemi shqiptarë si këtu si në Kosovë. Dhe do të kërkoja kuvendit që të merrte masa dhe të tërhiqte vëmendjen, sepse kjo gjuhë jo vetëm është e papranueshme, po është e dënueshme me kushtetutë. Është ndaluar me ligj, me kushtetutë diskriminimi i qytetarëve shqiptar dhe urrëtia, ndarja krahinave është e dënueshme edhe me ligj. Por fatkeqësisht ajo ndjek edhe rrugën që ka ndjek kryeministri Edi Rama gjatë fushatave elektorale duke përdorur të njëjtën gjuhë diskriminuese. Prandaj do të kërkoja që të tërhiqni vëmendjen deputetëve se Shqipëria është e vogël, ne jemi shqiptarë si në jug, në veri, unë kam punuar në jug dhe kam konsiderat atë respektin më të madhë pra të njerëz, ne jemi shqiptarë dhe mos ta bëjmë atë të cilët e kanë bërë pushtusit ndaj nesh, mos t'ja bëjmë ne njëri tjetrit. Faleminderit. Faleminderit zotë Gjani, deputetët mbajnë përgjegjësinë në rast të shpifin në kuvend. Dhe për këtë përgjigjet kuvendi dhe ka detyrim të marrë masa dhe për fjalën në mënyrën që si e mbajnë ato në kuvend. Sa për ndarjen e kohës, deri tani më shumë kanë folur deputetë opozitës, kanë folur nga dy herë madje, ndërkohë që deputetë majorancës kanë folur vetëm 3 vetë dhe kanë folur nga një herë. Kështu që ju lutem, nëse s'ka